është momenti më i bukur sepse kam ardhur në një vend që të gjithë ju e lakmoni. Tani është sezoni i verës dhe jam i sigur që të gjithë jeni duke bërë përgatitjet fizike për të dalë sa më bukur në plazh. E kam me vajzat atë kryesisht, por edhe djemë ulien pas. Kështu që do shkojmë në një palestër e cila instruktori asaj do na zbuloj se si duhet të trajtojmë trupin, si duhet të jemi në forma më perfekte të saj. Është një person që ju e njihni atë, e ndiqni nëpërmjet rrjetet sociale sepse ka vërtet shumë ndjekësa. Le ta zbulojmë së bashku. Hyjmë shojmë. E kam përshtypjen se e morët me mend për personazhin po flisa pak më parë se cili ishte. Unë tani jam brenda në palestër, kam filluar të vazhdoj në ushtrimet duke punuar gjithandej në Crown Team të majt. Është Dorina Mema. Fokusohi pak të lutem. Të ndërpres. Përshëndetje, mirë se erdhët në ambientin tim. Dhe do doja ti thoja haj të gjithë teleshikuesve që po na ndjekin. Edhe doja ti pyesja sa merreni me trupin tuaj, a jeni zgjuar, a jeni të motivuar? Dhe sot do flasim vetëm për pjesën trupore, për motivimin dhe sa e bukur është kjo jetë. Pra për gjithë ju që akoma s'e keni provuar, kjo është jeta. Okej, do më lejosh ta marrim intervistën në dorë tani, do zbresim? Okej. Okay. Lvizim. Atëherë këtu jemi në zonën e kardios. Kjo është pjesa faza e parë që i duhet çdo fiziku, çdo personi. Dhe atyre që janë sëmur i duhet pra një minutash që mund të flasim nga 45 deri në 60 minuta në ditë. Lëvizja trupore është lëvizja mekanike, ecje, lëvizje shpejt, lëvizje vrapi, kemi gjitha proceduar, kemi stepin, kemi shkalloren. Kjo është pjesa kardiovaskulare për qarkullimin e qakut dhe mirë është që të bëhet në mëngjes, nga ora 7 të mëngjesit deri në orën 9 të mëngjesit. Dorina, ne do t'i zbulojmë hapas hapi të gjitha, por të lutem më trego sa e vështirë është të ruash një trup të tillë siç jeni ju. Ju jeni ndryshe si një person që shquheni për pjesën e modelingut në forma trupore. Sa e vështirë është të ruash një trup të tillë? E vështirësia qëndron dhe kur je dhe mama dhe kur ke përsi për të gjitha detyrat vetë në kurizë, sepse sistemi nervor arrin në një fieperin dhe njerë, sidomos kur je në Shqipëri. Problemi qëndron tek pjesa e ruajtjes muskulare. Kjo është pjesa më e vështirë që ka çdo sportist dhe ka çdo njeri. Tani është momenti që vjen sezoni i verës, gjithë personat duan që të duken bukur me forma trupore. Çfarë duhet të ndjekin? Cilat janë rregullat, ndoshta edhe regjimet dietore? Regjimin dietor nuk e tregoj. Bishaka. Atë regjimi dietor gjithmonë është pjesa e hidratimit. Kemi pjesën ujore, pjesën e perimeve dhe pjesën proteinike, që është mishi, peshku apo pula, është baza thelpsore. Pra, kemi shtyllën kurrizore të bazës ushqimore. Nutrix Plan ka të bëjë me pjesën kur e kombinon ushqimin bashkë me pjesën stërvitore. Pra, në bazë të stërvitjes duhet të kombinosh dhe pjesën stërvitore, sepse po të arrim dhe të hajmë shumë proteinë, ndërkohë që je një njerëz 49 kg dhe ke shumë pak masë muskulare, atëherë nuk e konsumon dhe nuk e djeg ata. Pra çdo njeri duhet ushqehet në bazë të strukturës trupore që ai ka. Dhe ndaj kombinohet ushqimi me pjesën stërvitore që ti ushtron. Në momentin kur kërkon të ngresh muskuj, ndryshon plani stërvitor me momentin kur ti kërkon të definohesh dhe të dobësohesh, ose kur kërkon të heqësh ujin trupor, ose kur kërkon të heqësh masën diamore. Janë disa plane të ndryshme. Sa orë stërvitje duhet në ditë që të rrish të kesh një trup perfekt? Ndoshta në ditë, në javë, ju dini më mirë. Gjithë ata që po na ndjekin janë shumë interesuar, kryesisht vajzat. Ndishin të rinë, sepse nuk do të dilit umbër. Atër, 25 minuta deri në një orë, thamë, kemi pjesën e kardios, kemi pjesën e abdominaleve, kur nuk kemi dhjam, që duhet të apunojmë pa tjetër çdo ditë 15 deri 20 minuta në tapet dhe bëjmë dhe stretching pilates, pas të hidhemi në ushtrime, variojmë ushtrime crossfiti, ushtrime zjati, ushtrime fleksibiliteti, apo ushtrime ndërtimi, që do na shkojnë më tepër se 45 minuta diet, pra 2 orë në palestër do na ikin se s'bën. Por mos harroni të pini pak ujë dhe shpesh, të konsumoni ujë gjatë stërvitjes. Në palestrën tuaj nuk janë vetëm persona, domethënë që e kanë pasion fitnessin, ka edhe persona VIP, pra persona të showbiz, mund të thënë kështu. Mund ta zbulosh cilat janë ata? Atëherë, un jam njëri shumë friendly dhe shumë i mirë me ta, e para sepse ruaj privatësinë dhe e dyta sepse un vërtet arrit të krijoj një trup të bukur skenik, e imagjinoj se çfarë u nevojitet atyre në sken dhe duke kuptuar mirë genetikën, arrit të nxjerr më të mirën e tyre. Ato janë Poni, kam Angela Presterin, Era Rusin, Angel Shkirën, kam modele, kam
Ronela Ajatin, që shumë shpirtë e shikoni shumë ndryshe, sepse po i bëj një super program, dhe ka vullnet. Besoj këtu do jenë gjithë. Janë të gjithë në trajnimin tuaj, dhe më thënë, jeni shumë e rept kur i drejtoni që të formojnë edhe format? Këtu ku jam e kam bajtur vetëm disiplina dhe reptësia, sepse të gjithë njerëzit e ka një defekt dhe gabojnë, dhe nuk arrita kuptoj pse këto njerëz nuk i korrigjojnë gabimet rrugës, sepse kemi mundësinë e korrigjimit. Unë jam njëri që autokorrigjohem, e korrigjoj vetë vetën, dhe këtë do kisha dëshirë da kishte çdo njëri që punonte me mua. U kam ndërtuar një staf të cilin e kam trajnuar shumë të mirë, se nuk i përballoj dot. Unë jam një dhe këto janë 200, por me stafin që kam po e përballoj punën shumë mirë dhe njerëzit janë të kënaqur dhe femrat kanë ndryshime. Ndërsa meshkujt që kam këtu janë meshkuj që kërkojnë më tepër masën, pra kërkojnë ndërtimin muskular dhe ato po shikoj që kanë ndryshuar dhe mënyrën e disiplinës. Nëse zgjoheshin në dy drekës tani kam këtu në 8 mëngjesit. Pra, kanë filluar të disiplinohen njerëzit dhe kjo më pëlqen që i shtyn njerëzit për disiplinë. Për femra nuk e kam merak fare, po më shif mua një herë sa kohë duhet mua që të vi në formë? 2 muaj. Atëherë kemi 2 javë për pjesën e futjes në temë. Është vetëm pjesa aktivizimit dhe zjatjes muskulare, pastaj këtë pak dhjam që ke, që nuk quhet dhjam, quhet masë ujore, rreth rrotull do ta përdorim si energji për turbinën e ngritjes muskulare. Pra do jesh direkt në temë. Zbulojmë disa veprime tash, na tregoni diçka, të improvisojmë, pastaj vazhdojmë sërish me? Po, patjetër. Okej, ecim. Është e vështirë? Për mua? Për mua, ata që po na ndjekin. Për mua s'është asgjë e vështirë, ndërsa për ato që na ndjekin është vetëm një fazë për të mësuar. Kemi pjesën teknike. Normalisht duhet një instruktor i mirë që të mësoj pjesën teknike dhe duhet zhvillimi i trurit në momentin kur punon dy pjesë të trupit. Në momentin kur punojnë disa muskuj bashk, truri ndonjëherë nuk funksionon aq sa duhet për t'i bashkuar lëvizjet e dy muskujve bashk. Pra kemi lëvizjen e këmbëve dhe të krahëve bashk. Dhe këto janë ushtrime që na ndihmojnë në zhvillimin e trurit, pra përzimin e qelizave të fjetura të trurit. Sikurse janë disa ushtrime të tjera që do lëvizësh gjysmën e trupit lart me gjysmën poshtë, disa njerëz nuk i arrin dhe thonë nuk i kuadroj bashk, nuk i lëviz dot bashk. E njëjta gjë ndodh me pjesën e varkave. Varkat në Shqipëri nuk është se janë aplikuar në palestra të tjera, ndërsa unë i kam futur për pjesën time të fit sistemit për femrat që janë mbi. Unë jam jo shumë komod me veshjen, por që nuk po rezistoj do të pa i përbuar. Bukura, është knajsi. Bën stërvitja? U bët disa ko që e kam lënë edhe duhet të filloj këtu tani. Jam i mirëpritur. Pa tjetër, dhe je pa pagesë. Okej, falimderit shumë për këtë. Unë i motivoj dhe i ndihmoj shumë njerëzit të cilët e adhurojnë, edhe në qofë se nuk kanë mundësi që vinë dhe më thonë që nuk kanë mundësi për këtë, të më thonë, mjafton pagesa minimale që është dhe i ndihmoj për çdo gjë që u duhet, sidomos ku bëhet fjalë për pjesën e shëndetit. Mal. Këtu jemi në mal, këtu jemi në Alpe, këtu jemi në alpinizëm. Atëherë, në qofë se ke vënë në re, trupat që ngjisin malet, sa të fortë janë, që mbajnë në një litar. Okej, janë të lidhur, janë të siguruar për pjesën psikologjike. Ama i gjithë trupi i tyre ngrihet në një dorë për t'u kapur me dorën tjetër, pra për të ngulur diçka në mal. E njëjta gjë është improvisuar me TRX-at. Pra ne do punojmë me peshën e trupit ton, por do
kemi zjatjen, fleksibilitetin dhe ndërtimin e punimin e gjithë trupit tonë qoftë se i rrisim numrat e ushtrimeve, na ndihmon në definim. Pra muskujt dhe punojnë dhe djegin ujtjen rreth rrotull tyre, pra përdopsim, po flasim shqip. Okej. Okay. Ta improvisosh tani. Ta gjetë. Ta shohim. Faza e parë është faza e squatit ku të gjithë bëjnë gabim, nëse ke vënë vajza që arrin dhe prekin gjithmonë shtyllën kurrizore duke shkuar pas, absolutisht. Squati është squati im, është marrë kjo fazë nga artet marciale. Japim këmbët sa supet 10 gradë maja e gishtave. Gjuri ndjek majën e gishtave dhe gjuri është ai që lëviz i pari dhe jo pjesa e gluteusit nga pas. Zbresim dhe nëse do kemi një libër në kokë, atëherë ai libër nuk duhet të bjerë. Ky është skuoti arteve marciale që hap bicepsin femoral dhe të gjithë muskujt janë në punë. Sepse njerëzit tentojnë të bëjnë hila kur kanë pjesën e dhimbjes, na vjen dhimbja, rritet acidi laktik dhe fillojmë shtrembërohemi. Jo, dëmtoheni. Më mirë ushtrimin duhet ta lini pa bërë se sa të shtrembëroheni. Sidomos kur nuk arrini ta bëni dhe keni një peshë mbi shpinë, sepse shtylla kurrizore, ajo na mban gjallë, na mban në këmbë. Po u dëmtua, ajo ju nuk stërvitemi dot më të nesërmen. Pra, nuk duhet stërvitemi sot për sot. Duhet shikojmë për nesër, duhet shikojmë pleqërinë, çfarë po vjen. Ne po forcojmë këto muskuj që të na mbajnë kockat. Muskujt mbajnë skeletin. Ato na mbajnë gjallë, ato na mbajnë të rinj. Në momentin që ne jemi duke ndërtu muskul për të dëmtuar skeletin, çfarë po bëjmë? Mezi po pres ta shohim tash. Fillojmë. Gati. Edhe kur ngrihemi dhe kur ngrihemi gjunjët nuk shkojnë deri në fund sepse kemi masën gelatinoze të gjurit që kemi marrë punë. Dhe nuk duhet fërkohen gjunjët sepse i dëmtojmë. Në momentin që kemi ndonjë problem dhe me meniskun, kur bëjmë ushtrimet në këtë pozicion, nuk kemi nevojë për ndërhyrje sepse ky pozicion nuk i dëmton dhe të lejon të stërvitesh. Pra dhe për ato persona që kanë probleme me gjurin mund të stërviten, por në këtë mënyrë. Pra gjurin do ta lëm rrugës, nuk e përplasim. Mos i jepni gjurit presion. 1 2 3 4 Këto kombinohen, kombinohen dhe me hedhje. Mbyllim këmbët, i hapim këmbët. Kemi para, kemi brapa, kemi të sallë pozicion. Kemi të kombinimet me duar. Fantastik. Kemi pozicion të këmbëve, kemi hapjet, streqimet, aduktor, abduktor, janë muskujt e brëndshëm dhe të jashtëm, aduktor dhe abduktor. Përsëri nga krahu tjetër, kemi disa lloj ushtrimesh të përpjesën sipër. Këta muskujt e latissimus, shpina. Super. Deltoidi. Deltoidi bazë. Kemi pjesën e bicepsit. Kemi disa, kemi triceps. Aty ku interesohen të gjithë tani. Biceps, triceps. Edhe kjo. Cili është ushtrimi më i vështirë që jo nga ju, por nga persona të cilët sapo fillojnë palestrën, cilin kanë ushtrimin më të vështirë që hasin? Ushtrimi më të vështirë që hasin? Ushtrimet më të vështira janë këmbët, për pjesën e bicepsit femoral. Dhe skuotin e kanë të vështirë që ta bëjnë të rregullt, sikurse e shpjegova. Ushtrimet që janë tek pjesa e këmbëve që kap bicep kuadricepsin bashkë me bicepsin femoral sepse jep dhimbje dhe duhet kuptojmë që kur fillojmë punojmë pjesën e këmbëve poshtë, si tek femrat, si tek meshkujt, kemi një ndikim të menjëhershëm në sistemin hormonal për zhvillimin e testosteronit. Dhe vetë ky proces të sjell një siklet në trup, të duket sikur po të përzihet. Shumë njerëz që servisin shumë këmbët e kanë këtë ndjesi. Pra është sistemi hormonal. Ajo është shumë e mirë. Muskuli i këmbës duhet sërritur mbi 2 herë në javë, sepse është muskuli i madh dhe të përshpejton rritjen e testosteronit të trup dhe duke pasur një rritje të testosteronit natural, ne na ndihmon për të djegur yndyrën, na ndihmon për të qëndruar definuar dhe na ndihmon që të kemi edhe një rritje të bazës muskulare më sipër. Dhe nuk kemi nevojë që të marrim testosteron të jashtme apo siç them un abuzime apo pislëqe. Dorina, kalojmë pak në një moment tjetër, do na i tregosh të gjitha absolutisht. Por duhet të ndaloj pak edhe tek dancing, që qen pjesëmarrëse në dance. Çfarë i bëri fituese?
vështirësia e ushtrimeve. Un kam qenë balerinë e vogël dhe ato e pan që un kërkoja të pamundurën e ushtrimeve, duke bërë helikopterin, kam pasur disa lëvizje shumë vështira. Sepse të kërcesh me dy këmb apo të ti bëj balerini figurat, okay. Po ndërkohë balerini për mua ishte një mbajtës figurat i realizoja un. Më ka bërë dhe figura tjetër vizuale, kisha personazhe shumë. Ardi Aslani më vinte pas fies për pjesën një herë flisja dhe ai më realizonte personazhin në sekond, veshjet, çfarë doja. Pran kisha edhe një tematik të bukur në çdo kërcim timen. Dhe sfida, ishte edhe pjesa e producente Olta Dulaku, kur kam dal vetëm, se balerini im duhet të udhëtonte për Amerikë dhe kam dal vetëm me gejshën. Dhe kur dal me piruet dyshe te gejsha, ajo tha, do i mbyll syt, I can, do më thonë, e meriton, e në qofë se do vazhdo shrutha dherim fund, besë ti e fitusja. Dhe ku bëra dhe helikopteri natën finale, se në prova rrashtë, se s'kishim ko, trenet kishim ko për prova, ishte dhe nata e vidit të ri, tha mos se bëj helikopterin se do biesh live, por rrashtë, thash unë jam humsja. Po nuk rrashtë, unë jam fituesja, normalisht, sepse e meriton, djersa e meriton dhe sfida. Unë gudzoj, njeri u që gudzon meriton. Pikë mbaroj. Kurse qylin se kam dash ndonjëherë, se kam vlerësuar ndonjëherë dhe se kam afruar ndonjëherë. Pikërisht, po kam përshtypjen se sigurisht palestra, forma e mira trupore, fiziku është ai që u ka çuar drejt saj, absolutisht. Absolutisht nuk ka çuar fiziku. Më ka çuar vetëm karakteri im, që gjithmonë kam qenë kërkuese, jam rritur vetë në shtëpi. S'më ka gatuar mami, babi kanë qenë në punë. Gjithë brezim ashtu e mi rritur. Kemi pasur një brez që i kishim prindrit në punë deri në darkë, nga mëngjesi deri në darkë. Dhe kam suar vetë, kam qenë gjithë dieta, pastroja shpinë vetë, ngrija vetë vetën në 6 mëngjesit dhe ja kisha lënë vetë detyrat vetës. Dhe kështu ka vazhduar jeta ime. Unë jam njëri që e korrigjoj vetën, e ngarkoj vetën me punë dhe ja kërkoj llogarinë vetës. Pra, nuk jam njëri që rrinë në divan dhe them, kush do më kërkoj llogari mua, asë njëri. Të gjithë programin, dhe i them vetës, kam dhe këtë ëndër, kam dhe këtë program, kam dhe këtë për të bërë. Dhe unë nuk di të kërkoj. Unë dhe e vogël librat, i mblidhja lekët gjatë verës dhe i paguja librat vetë në shtator, si a kërkoja prinderve. Zë di të kërkoj, nuk eksiston të kund të kërkoj, është vetëm të ndërtoj dhe t'jap kush kërkon nga unë. Dhe jam njëri si puma. Unë jetoj vetëm, kam atë folen time, kam botën time, studioj natën, pëlqen. Të pëtonë, mund t'jem një gjë e egrë që i pëlqen librat. Sa e bugur diçka e egër që i pëlqejn librat në botën e kësht. Realiteti im ky është. Pra, se edhe nuk abuzoj, nuk pi, nuk është se më pëlqen më të dal. Okej, jeta me shoqet mund të jetë një orë, por nga që këtu i kam gjitha shoqet dhe më kalon këtu dita me to. Dhe ku shkoj në shtëpi, ulem aty te librat e mi të pjesës anatomisë, po realizoj tani një plan shumë të bukur studimit të anatomia fetare. Po më pëlqen shumë dhe kam hyrë një tjetër koncept të botë. Dhe janë disa informacione që nuk i le dot. Do mund t'i lësh vetëm kur të vijë gjumi, domethënë që është trupi i rezauruar, i lodhur dhe kërkon atë orën e gjumit. Por me thënë të drejtën, unë nuk besoj se ka njerëj harmoninë dhe ekuilibrin me veten ai sa e kam unë, po flas edhe në botë. Pse? Sepse jam një njerëj që udhtoj, shëtis botën, vjedh më të mirat nga bota, i realizoj, i sjell këtu, ndihmoj njerëzit, testoj, të testosh te njerëzit nuk ka gjë më të mirë sepse të një grup gjaku kjo dietë funksionon kështu, të një grup gjaku tjetër. Të një metabolizëm me këtë problem hormonal funksionon në këtë mënyrë, të një tjetër funksionon në këtë mënyrë dhe eci shumë mirë dhe me pjesën e klientëve. Dhe është një jetë që të bën kureshtare, nuk e lë dot. Dhe ato fanca që unë kam, mënyra se si më shkruajnë mesazhet që sjellin, nuk e le dot, harroja, sepse ajo të thotë, ti më bën të çojmë nga divani. Atëherë si mund ta lë unë? Kur ke njerëz që ti motivon dhe ti je si shpresa atyre në mëngjes kur ti poston diçka. Më pëlqen që kemi diçka të përbashkët, sepse jo diçka shumë të përbashkëta që jemi sfidantë, dy kërkojmë shumë, por që edhe udhëtimet i kam vërejtur këto në Instagram në vendet më të bukura. Për punë apo është çështja e shijimit? Udhëtimi, atëherë, e para udhëtimi është shplodhje e trurit tim dhe e muskujve të mi. Sepse të shplodhësh trupin nuk do të thotë të qëndrosh trirë. Do të thotë të japësh trurit sinjalin për të prodhuar një hormon adrenalina. Atëherë, shplodhja jonë është vetëm sistemi hormonal. Momenti që mua më prodhon trupi adrenalina, adrenalina është ajo kënaqësia që wow, të zgjasit dhe më shumë ky moment. Kjo fjalia është që në trup po ndodh tjetër proces, por ne themi këtë fjali me fjalë, pra me shkronja. Ndërsa pjesa udhimeve për mua është që e vogël kështu kam qenë, kam pasur një ditar, e kam akoma dhe aty shkruaja që dua dy dëshira kam pasur. Dëshira ime është që nuk dua të kem lek kur të plakem, sepse dua t'i shpenzoj për udhëtime. Dhe kam një glob aty, ka qenë vitin 1999,
Dhe dyta kishte qen duat bëjm Robin Hoodit ja vjet të pasurve të jap të varfërve. Sa fantastike. Është vërtet e bukur. Edhe do i postoj, i kam në foto kam harruar ti postoj shumë të bukura. Edhe fotot e tjera ishin Rocky Balboa. Vajza ime ka gjetur këtë ditar. Edhe se i ruaj, jam njeri, jam gafori as i shenjtë dhe ne i ruajmë kujtimet, ne jetojmë me kujtime dhe ne ndaj nuk bëjmë gabime, sepse ka ndodhur kjo atëherë, mendojmë dhe nga kujtimet nxjerrim gabime. Dhe është shenja jon. Ndaj gafori është shuhet se është familjare, shenjë mirë. Kur i shumë gabime, jetojmë me kujtime dhe jemi njerëz që e duam dhe udhtimin, duam dhe tokën dhe ujin. Më specifiko, lutem, meqense keni udhëtuar kaq shumë, një vend më të bukur që t'i kalon shumë mbresa. Do ta them, e kam thënë gjithmonë, po do ta them prapë, dhe mira do ishte ta thoj anglisht për miqtë e mi në Katar. Atëherë po them që kam shëtitur gjithë botën, qetësinë shpirtërore që ndjej në Katar, një vend ku nuk shikon ëndra, një vend ku ndjen si një fladë ëngjësh rreth rrotull gjithkohës, është një vend i bekuar nga Zoti. Unë Katarin nuk e ndroj as një vend në botë, më duket si një planet tjetër. Ajo tokë më duket sikur nuk jam në tokë. Ndërsa vendet e tjera janë tokë, njerëz, shijojmë, bukur, bëjmë një foto, hajmë, pimë, tjetër kulturë, shikon kulturat, bën krahasime të kulturave. Kjo që unë bëj e bën dhe më pëlqen shumë personazhi dhe miku im Blendi Fevziu, që e bën dhe ne bisedojmë shumë shpesh për këtë gjë, ku e ke destinacionin, ku e ka unë destinacionin. Por atë që shikoj domethënë dhe tek pjesa e udhimeve që ka Blendi, janë kulturat. Kultura të ndryshme, kultura të ndryshme. Ndërsa, për këtë që po themun, është pjesa shpirtërore. Disa njerëz e ndjejnë këtë, disa jo. Njerëzit që kanë parandjenja, njerëzit që arrin ta kuptojnë këtë që po themun, le ta vizitojnë Katarin dhe do ta ndjejnë. Nisemi bashkë në Katar tani. Me urgjencë më të madhe. Ecim. Vetëm atje nuk them ja. Klientët e mi kanë frikë, u përmend Katari, u bubujiku. E kupton kjo pjesa, vetëm ti mos na ik. I them ju kam lënë stafin, se më duhet të ik, sepse kam dhe një biznes atje me ujin që më duhet shpesh të udhëtoj, por është kënaqësi, është paqe dhe duke pasur mikesh vajzën e ministrit të brendshëm, kaloj mirë sepse kam dhe njerëz që të nivelit tim për pjesën kulturore, për pjesën e dashamirësisë, mbajtjes së vetes, të trupit dhe për udhimet rreth rrotull, sepse Katari ka shumë vende rreth rrotull të bukura. Po ma pengon pak. Kemi ishullin e Barenit, kemi ishullin e bananës, që është ishulli më i ri në botë. Ishulli i bananës është shumë i bukur si Maldivat, por është i ndërtuar me disa lloj ushqime shumë tradicionale, ka shumë gjëra të bukura ai ishull. Kemi shumë për të folur me Dorinën. Kësh vetëm ana e palestrës. Ja, por shumë nesër iki. Nesër iki tek shtëpia që kam në Marbella që ta bëj gati për plazhin, që ta kem, kam ndërtuar vetëm për këtë pjesë që të punoj gjatë javës dhe në fundjavë të iki të shplodhem në shtëpinë time atje të bëj plazh dhe të vi përsëri. Pra të jem in gjatë gjithë verës në punë, nuk dua të mungoj, e dashuroj këtë punë. Dhe dikush është nesër më madhe, nuk është pjesa më familjare siç ma jipte, se vajzën tashmë e kam rritur dhe ajo është këtu gjatë gjithkohës. Tani kënaqësia ime është kur shikoj atë ndryshimin e trupit, kur shikoj atë personazh të shëndosh. Dhe ajo me zi pre dhe e ka ëndër dhe e ka si të pamundur dhe unë vdes që të pamundur e njerëzve të tregoj që është e mundur. Sepse çdo gjë që bëhet në këtë botë zhbëhet. Dhe është një shprehje në Kur'an. Ne nuk lëm asnjë sëmundje aty, por ne kemi lënë çdo shërim aty. Pra duhet ta kuptoni që me punë ne mund të arrijmë çdo gjë. Fiksojeni këtë. Nuk ka asgjë që nuk shërohet, asgjë që nuk korrigjohet, vetëm vullnet. Një ushtrim tjetër. Zona e pektoralis, po të shikojmë zona pektoralis, dhe është një problem i madh për femrat sidomos. Meshkujt e kanë primare pjesën, sepse është busti. E kanë primare këtë muskul, ndërsa vajzat jo. Ndërkohë që unë ja kam futur dhe femrave që janë në mbi peshë dhe 100 kg po tjetë, sepse më ndihmon gjatë kohës që unë e kam dopsuar, pjesa e gjoksit që femrat, sidomos ato që kanë lindur janë nëna, bie. Dhe për ti që të jenë më në formë, unë filloj edhe ja punoj që në fillim. Pra pjesa e pektoralis duhet të punohet gjatë gjithë kohës, sepse nuk na prish punë për pjesën diamore. Dhe është pikërisht shtytja përpara dhe është një zonë që është busti, prezantohemi me atë. Sikurse kurojmë fytyrën, duhet të kurojmë dhe pjesën e bustit. Dhe më ka ardhur një mesazh nga një gazetar në Instagram dhe më thotë: "Ke një bust hollywoodian." Komplimenti më i bukur që kam marr. Pse është quhet bust hollywoodian? Sepse është bust me kocka, është bust me pak muskuj dhe momenti që fotografohesh je një statuje e gdhëndur. Ky bust duhet për personazhet, sidomos për ato që japin lajme, për ato që janë në televizion, për ato që prezantojnë, busti është shumë kryesor. Sa keq më vjen që nuk e kam këtë gjë. Ndërkohë ju mund të improvisoni.
Hecim. Super. Vazhdojmë te pjesa. Do vazhdojmë pjesën korniza, quhet korniza e trupit. Në momentin kur ne qëndrojmë, kemi një kornizë. Ke veshur këmishë. Ktu të mungon një masë supi për ta plotësuar këtë. Të gjithë njerëzit qeshin me mua. Bëjmë korrigjimin. Të duhet pjesa e supit, deltoidi i mesëm, deltoidi i parë dhe deltoidi i pasëm. Këto të treja punojnë bashkë, deltoidi i mesëm duhet punohet pak më tepër, i parmi punohet ditën që ke gjoksin që lidhen bashkë dhe i pasmi punohet përsëri ditën që ke shpinën, sepse muskujt lidhen bashkë dhe shoqërojnë njëri tjetrin, pra mbajnë njëri tjetrin. Dhe në momentin që ne qëndrojmë, kemi një bazë supi të gdhëndur e cila na mban bicepsin dhe tricepsin. Pra duhet kemi parasysh që trupi punohet në kompleks, por me një program të ndarë që ndjekin dhe mbajnë njëra tjetrën. Vazhdojmë, pjesa e supeve, duhet të shikojmë që duhet punojmë me teknikë. Shikoj duart si vin drejt? Atëherë, shikoj në përpalesa që punojnë shumë gabim. Gjunjët i mbajnë drejt, i dëmtojmë. Duhet krijojmë një bazë, të mbështetemi, gjithmonë, ta heqim peshën nga mesi. Nuk duhet të kemi peshë të pjesa L4, L5, pjesa shtylla kurrizore, sepse dëmtojmë. Po, atëherë, pesha duhet të shkojë 100% në funksion të muskulit që po ndërtojmë. Jo të shpërndahet në përduar, sepse shkon vetëm 20-40% tek ai muskul. Atëherë, e liruam trupin, kemi bazë mbështetje dhe vazhdojmë punojmë pjesën e supit. Mund të? Një. Nxjerrim frym, marrim frym. Atëherë do të kemi kë parasysh, një ushtrim është një frym. Kishte supi mesëm. Kemi supin para, kemi përsëri supin para, kemi dhe pjesën e supit pas. Pra, mrapa, kemi disa ushtrime, sepse po i bëjmë mix, por dua vetëm që t'i mësoj klientët, pra dhe personazhet që po na ndjekin nga televizioni, për pjesën e teknikës. Në momentin që nuk ju dhëmë bëj muskull, në momentin që tek numërimi 8, 9, 10, ju nuk po e ndjeni limitin tuaj dhe djegjen, po punoni gabim. Është diçka që nuk shkon ose nuk është pesha juaj. Po e provoj pakun këtë. Seriozisht e kisha me këtë? Yes. Okay. I'm trying. Try. It's all yours. Come on. Atëherë. Jerat, themrat nuk lëvizin, kryejmë një bazë mbështetje. Jem mbështetur. Ktu mbaj dhe 200 kila. Tani, si do ta bëj unë? Si zog. Atëherë kjo është një lëvizje zogu. Improvisojmë kratën një zogu. Ke parë zogun sa muskuj ka kur ja hajmë atë crown? Vazhdo? Jo, jo. Bryla drejt. Bryla drejt me trupin. 90 gradë. Çdo gjë është me gradë si piramida dhe ke opsit. Vazhdo? Një. Okej. Dy. Kjo dora vjen drejt me supin këtu. Këtu. Një. Jen klienti keq, nuk të marr përsipër. Këtu, okej. Okay. Shikoj dorën, vetëm mbryli. Vetëm mbryli. Është një lev. E kemi një lev. Një. Drejt. Drejt. 180 gradë. Kur të vish do ta mësoj. Javën tjetër përsëri xhirime. Come on. Ushtrimet e shpinës, kemi ushtrimet e këmbëve, pjesën e gluteusit, kemi ushtrimet e pulpave, kemi muskujt të vegjël. Kemi në fund fare ushtrime militare për t'i hapur ato dhe stretching. Mos ikni kur nga palestra pa bërë stretching. Sa bukur ka thënë me stretching, po ku ta di unë që është stretching tash, po do marrësh për sipër më the. Ah, do më qosh në spital më duke. Edhe diçka, afro pak, që fa ndodhë me ata që nga ta rohen me ju? Unë falë. Jo, e vërtet. Sepse, dëgjo mua, të të shpjegoj diçka. Nuk jam gatruar kur me njëri. E kush mund të nga të arrohet me jo? Jo, sepse, e para, ato nuk e din fuqin time, e dyta, fuqin nuk e përdor kur për sul, e përdor vetëm për mbrojtje, dhe deri në ato lloj mbrojtje që ato duhet arrin, nuk është se kam gatsmuar njëri. E treta, duke pasur atë botën time, janë njerëzit që vinë të bota ime, nuk shkoj unë të të tjerve, sepse kam ndërtuar botën time. Dhe ato duke ardhur në botën time, bota ime është paqe, është bukuri, është udhtime, është diell, diell dhe det. Stërvitemi dhe shijojmë jetën. Shumë e bukur është, po atë anë e paqes e shohim kur vim këtu, kur jeni ju mbi kokë edhe disa e paqtësh.
Po pse Puma, pse kjo zgjedhje? Ndoshta mund kishim vendosur emrin tuaj të palestrës për shkakun. Emri më ka bërë punën e vet çka bër dhe unë nuk jam një njerëz që kam kërkuar famën kurrë. Muam ka marr fama nga pjesa që mora kupën që dhe isha femra e parë. Dhe ndoshta më kanë spikatur nga pjesa intelektuale, sepse jam njëri që kam studiuar gjatë gjithë kohës. Dhe shikoj që dhe gazetarët më marrin për intervista se shikojnë pjesën e artikulacionit timin. Por të vësh emrin tënd, çfarë jep emri im? Atëherë, si mund të them që do bëj edhe 1000 dorina mema? Absolutisht jo. Mua në Katar më thrasin Puma dhe nga karakteri. Dhe unë dua të krijoj tim Puma dhe dua t'i bëj vajzat si Puma. Pra një karakter që hajnë vet, ushqen vet, janë survivors, ja dalin vet dhe shkojnë në strofullën e tyre. Dhe a e dini pse kanë vënë tamam Pumën? Puma është e vetmja kafshë që kur nuk e kanë parë të plakur. Dhe një luan mund ta shikosh të plakur. Puma nuk ka plakje dhe Pumën të ngordhi nuk e shikon askush. Albi Gate TV ndodhet në Londër. Transmetimi i tij është gjithandej në gjithë diasporën. And there are a lot of people are watching now. Çfarë ke për të thënë për ta? Çfarë do të them? Noizi. O të rëja, ta di vaj, ai dini ju se dia që jemi në Londër tani. Seriozisht? Të betohem se jemi në Shqipëri. Sepse këto ditë kam pasur shumë xhirime nga shumë televizione. Atëherë, jo, edhe në Shqipëri jemi, do ta sqarojmë këtë gjë, por që kryesisht televizioni është në Londër aktualisht, televizioni i parë shqiptar në Britani. IFO për OTR-n ka qenë vitet 2012 dhe është rrapur ai fëmijë për OTR-n sepse kishte ca këngë me hashasha me gjëra. Por për gjithë personazhet në Londër mua më shkruajnë shumë nga Londra. Janë dhe të rinj që motivohen, i përshëndes, u them mos bini prej atyre orareve të gjata të punës, shijoni jetën, sepse nuk do jetojmë gjithmonë, e kemi dhe në një ditë vdekja. Shijoni Londrën, mos abuzoni, edhe shikoni të mbaroni në një shkollë të mirë atje se ja blen, sepse e keni kartë krediti në xhep. Dhe duajini prindrit tuaj mos na harroni në pleqjve. Shumë shpejt vajza ime do jetë atje me studime, besoj. E adhuroj Londrën, është vend shumë i bukur. Dhe ka shumë lidhje edhe me Katarin, dhe ndaj e kam në planet e mia për të vajtur, do jem shumë shpejt atje midis jush.